أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم Falëndërimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, kryuësit të gjithësis, furnizuësit të njerëzis, ai i cili na kryoj në formën më të bukur, na udhëzoi në fejnë e vërtet dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërofyës dhe na dërgoj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësuës. Salavatet tonat për zemërta, qofshin mbi vulën e pejgamberis, të dërguarit fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi familjen e ti të ndershme. Amin. Gjemat i ndërum, në inshallah u teala, sot në këtë ligjerat dhe mundohemi të nxjerrim mësime të vyeshme, të dobishme nga jeta e pejgamberit Ibrahim a.s. dhe kemi arritur në pjesën ku Ibrahimi a.s. i la bashortën e vet Haxherën dhe Ismailin a.s. në afërsi të Qabës dhe u largu prej aty duke mos ju dhënë ndonjë arsyetim përse është duke i lanë aty. Sepse dhe Allahu nuk i kishtë tregu Ibrahimit a.s. asgjë, vetëm se ta krye urnin. Dhe tash paramendoj një gjemat emocionit, gjengjen e Ibrahimit a.s. i cili duheshte talen gruën e ti dhe djalin e vogël në një shkretin ku nuk ka askushin. Dhe si është ndjenë këtë moment Ibrahimi a.s. dhe qëfar sprove ka qenë për të. Prandaj Allahu Gjeleshanhu e përmend Ibrahimin a.s. për sabrin dhe durimin që e pat në realizimin e urdhnave të Allahut. Dhe kur i la aty, Ibrahimi a.s. bëni dua gjemat. Një prej duave të cilën e bëni Ibrahimi a.s. e tregon Allahu Gjeleshanhu në ajetin 37 të surës Ibrahim në Kur'an, ku thot Ibrahimi a.s. Allahu t'i drejtoj dhe thot i kam lanë thot familjen time, pra bashortën dhe djalin, afër shtëpis sate, afër shtëpis tande, që është qabja. Dhe dëshira Ibrahimit a.s. çka ishte? Li ukimu salat, që ata ta falin namazin. Çfarë kuptojmë nga kja jetë fillimisht? Ibrahimi a.s. disa mendojnë se Ibrahimi a.s. e ka ndërtu qabën. Jo gjemat, Ibrahimi a.s. vetëm e ka ngrit murnët e qabës. Sepse në këtë rast shohëm se Ibrahimi a.s. kur e ka lanë bashortën e vetë dhe djalin e vetë aty, e ka ditë se aty është qabja. Dhe i ka lanë afër qabës, jo rastisht ka shku deri aty. Edhe lutja që e ka bëjë Ibrahimi a.s. na jep të kuptojmë se aty ka qenë qabja. Po kush ja vu qabës temelet? Temelet e qabës gjematin dërshëm, shumë ma përpara i kishte vu Ademi a.s. Dhe si thot pejgamberi jon a.s. Ademi a.s. njeriu i parë, pejgamberi i parë, është ai cili i vëndoj temelet e qabës, i pari që i vëndoj temelet e qabës. Dhe thot pas kësaj, thot Ademi a.s. po ashtu i ka vëndu temelet e mes Gjidul Aksas, që është në Palestinë, dhe në qatë gjami në cilën hinë jahudit dhe i rehen tash në Ramazan muslimanët dhe i torturun, i maltretun. Edhe asaj gjamië temelet që ka vëndu Ademi a.s. Dhe Ebu Dherri radiallahu anhu e pyeti pejgamberin a.s. tha, ja Rasulallah, sa vjet ka pas ndërmjet ndërtimit apo themelit që e ka vëndu për qabën, deri tek vendimi themeleve të xhamis Aksa.
pejgamberi alayhiselam tha ndërmjet një anës dhe tjetrës ka pasta 40 vjet. Do thot Ademi alayhiselam ja ka vëndu temelët e qapës, mbas 40 vjetve i ka vëndu temelët e Mesjidul Aksas që është në Kuds të Palestinës. Do thot këto janë dy xhamit dhe objektet më të vjetra në rruzullin tokësor. Thot nuk ka ndonjë objekt më të vjetër se këto dyja. Dhe Ibrahimi a.s. që erdhë me mija vite mbas Ademit a.s. e dite sa aty është qabja. Aty janë temelët e qabës. Dhe u lutë tha, o Allah, tha i këm lanë, tha familjen time, afër shtëpisë tënde, afër Betullahit, afër qabës. Li uqimu salat që ta falin namazin. Shife xhamati ndarshëm. Brenga, çfarë ishte e Ibrahimit a.s.? E vladi ta falë namazin. Gruja e ti ta falë namazin. Djali ti ti jenë prej namazlive. Mos jenë prej atyne të cilët do ta neglizhojnë namazin. Mos jenë familja prej atyne të cilët nuk do t'i japin rëndësi namazit. E xhemat, a brengosemi edhe ne në familjet tona për namazin, që t'u amësojmë e vladit dhe t'i mësojmë fëmit që ta falin namazin. A i thot tash në Ramazan, o e vlat, hajde me mund të ravi. A i thot, o e vlat, hajde hongre miftar, Allah i na e boni që këtë rës të ham, hajde tash shohmi ta falim akshamin. Dhe thot, du të nëziti, shta mësojsh fëmin për namaz, ti jese të bihat namazin, dhe që ta kese namazin për diqëmërit vetë, ta baje gajle, ta kese gajle, ku shkoj e namazin kambet ta falim. Të marë abdes të falin namazin, të takese gajle, mësërije namazin të neglizhoj si kur nuk është asë gjën, se kjo nuk është tabiat muslimani, kjo mësë falët. Tha pejgamberi alayhiselam, s'ka hajrë, tha na din në cilën nuk ka namaz. Qëfar dini pa namaz? Pra edhe Ibrahimi alayhiselam, dertin e kishte jose delon e gruën edhe Ismailin alayhiselam ati vetë. Dertin e kishe që ato të falën, mëse lanë namazin. Shif një sarënësi i ka dhonë gjemat. Po në regull, ta shemësoj namazin, e u të zoj Allahi, ka njës të falët. A do të thote gjemat se ta shpëse ka njës të falët, do t'i lanë e kejta punët. Te ne, ndë njëherë, është ranë dikandin të bindisht të falët. Te popullata jonë, për gjithësi, po edhe te ne, është ranë njëherë të rivit, po se ati shka s'falet, kja mbush ish menden që t'nise t'falet, është rënd. Shumë rënd është ta që është dikandin t'falet. Po edhe kur dënise dë falet, dhe e mare dalash. Dënise ka e prapa dhe e praktikoje. Disa për këtyne që nisin dhe falen gjemat, qëfar bënë? Më njëher i rivi musliman, kur ta shumë shka nis t'falet, në bas 2-3 jave, 1 muje, u ka bo namazli tash dajlon e punën, nuk shkoj thot në punë, dajlon këtë punë, nëse unë shkollë, dajlon e shkollën. Kemi rast e gjemat, musliman prej rrethit tonë, që në moment kur ka njës të falet e kalon shkollën, edhe pse i ka shku shumë mirë shkolla, edhe pse ka qenë fakultet në dërnëzonsit e dalum, ndër studentet e dalum, pse ka njës të falet, tash dajlon shkollën. Pse? Se tash ki duhet jese 5 vakte në gjami, thuhet i se u ka boj imam i gjamis, dhe duhet vazhdimisht jese i lidh gjithë ditrije në gjami. Delon e shkollën, delon e punën, dhe niset dhe përlahat me familjen, vend se namazit niset të boja atë njeri më të mirë, për kundra zi, aj, si ka njës të falët, nisën botë më i keqë. A kini pakështu? Para se të falët, shumë gjali mirë. Si ka njës të falët, përlat me babën, përlat me nanën, idhnot me vlajnë, idhnot me minxën, idhnot me atë, idhnot me ketë, me ketë njerëzit prishët. Pse? Ka njës të falët. Po tash e falmja, namazja, do të të boje matë mirë, a matë keqë. Që jemi Ramazan, tash ki Ramazani, si thot për nga meri al-Islam, do të naqoj ka e mira. E nëse ne në Ramazan shkojmë bofmi njerëzi matë mirë, do thotë Ramazani ka efekt pozitiv të ne. Po nëse ne jemi tash Ramazan dhe bofmi njerëzi matë këqi, a tash në Ramazan këti më si folë, këti të rohën sytë në Ramazan, qëfar muslimani atër?
Do thot ibadeti xhamat duhet të kontribuojë për ka e mirat e njeri. Ibadeti, namazi, Ramazani, adhurime, çfarë do kofshin, duhet të njeriu të ndikojnë pozitivisht, jo të të bojë njeri ma të keq. Po edhe nëse ke nisë të falësh, nuk do të thot se je bohoq. Disa prej trive xhamat nisin e falin namazin, fillojnë napin fetfaja, fillojnë bohën o gjallar. A, haram që kjo, halal që kjo. Po prit betit, kje ke nisë të falësh, që tre dit ke zonë të vinë gjami, kur u bone mifti? Pi kur u bone ti mifti? Haram punësh në bank, haram punësh në ushtri, haram punësh në polici, haram punësh agjen administrat, haram punësh këtu. Ka u bone ti kifar alamet miftije që t'japsh këto fetfaja. Ato bashk miftiler me fakultete e shkollat në dhoja, po kajnë frit japin disa fetfaja, ki gje ka hinxami, më njëherë njëse fetfaja. Ne bëjmë dua si cili të udhëzohet e njëse të falet. Po nëse ke njëse të falësh, nuk do të thotë se je bo hoq, nuk do të thotë se je bo mifti, prandaj kujdes me lafët. Pse ke njëse të falësh, nuk tipët e drejtat me gjlis janisisht ka zhësh dersë. E që kështu ndodhë me disa prej trive tonë gjemat. E ka njësë namazin, ka njësë të falet. Mendojmë pëse ka njësë të falet dhe e ka lëshu një mjekër tash ka drejt kalzoj e dërës. Ka da ozët njësë, su bonë ti hoq. Dëhjen me gjlis, hoq, ka ati a i njësë kalzoj e dërës. Tap, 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 ka da vezë, kushta dhe ty atë drejt folish. Prej ka u bonë ti për tre dit neve, na shkoj 20 vjet të studiu, të mësu, na shkon dita e nata mbi liber, po prap dë njerë frigna të folim dë njësen. Frigna, 20 vjet mbi liber, po prap kina frig me fol. Aj, asë një liber se ka lecu. Tre derë se YouTube ka 15 minuta, i ka njuhën e hoqë u bana. Ka dale, prej ka. Prandaj ne bëjmë dua, rinia të udhëzohën ka namazi. Rinia tijen prej namazlife. Aman, moment kur dë njësisht falësh, më mendojsh se je bo miftitash. Edhe je bo hoq me diplomet nisisht ka zësh ders. Për të bo hoq ka bajgi procedur. Andaj, bo në namazli, hajde bujrun fale namazin, bo në ibadetin për vetje kje, nuk jetë e falë për mu. Fundi fundit, nëse nuk falësh, nuk o me gjevap mu. Djav gjevap Allahit. Para Zotit dav shlogari pëse si e falë. Nuk o me përgjigje mu. Ama, mës hajde në gjami apo në meqlist, kalëzësht nasihat dhe të bohësh dhe me këse unë e tash këmnist falëm, unë e foli për fejë. Kjo është një gabim që bëhët shumë gjemat në ditësodit nga shumë prej trive. Po ashtu, në ngjarjen e Ibrahimit a.s. kemi edhe një mësim tjetër në momentin kur Allahu Gjeleshanuhu e urdhënoi të këthen Ibrahimin a.s. të familje vetë në Mekë, se Ibrahimi a.s. jetojte në Palestinë, ndërsa në Mekë e kishte qu vetëm Haxherën dhe Ismailin a.s. Dhe urdhnu të ktheje prap, shkoje prap të i vizitojen pas disa vjetve, dhe Allahu e urdhnoj, tash vinë sprova tjetër për Ibrahimin a.s. Cila sprov, halama e ranë se e pari, cila pa andër duke e bo kurban djalin e vetë. Dhe andrët e pejgamberëve ishin të vërteta dhe ki mendonte se urdhni Zotit është ta bëj kurban djalin. Dhe i tha, o birjem, unë tha kom pa andër duke të therë, duke të bëj kurban. Po tha ti kalzom, çka mendon? Si me ja dhon përgjigjen kësaj pune? Si me pleçnu këtë punë? Çka tha Ismaili a.s. edhe pse i ri, shumë i vogël në mosh. Tha, ja ebetif alma tu'mer, o baba jem, tha puno që ashtu si t'ka urdhnu Zoti. Qka t'ka urdhnu Zoti, tha bone, se te gjiduni insha Allahumin e sabiri. Tha mu, tha insha Allah, tha dëmgjesh sabërli. Nëse m'ke pa ndër të mbo kurban, tha qojen vend urdhnin e Zotit. E mu, insha Allah, dëmgjesh sabërli. Shife gjemat, fmija të ndihmu babën në ibadet, që ta krye një farës të Zotit, fëmija i vogël të ndihmu prindin e vetë. Baba të marë mendimin e vladit,
ku i kemi në këto segmente, njetën tonë. Ti si babë dhe njëherë a e pyte vladin o birë, si që a bëjmë beç kësaj pune? Ka dalë një telashe të shpia, një punë, një problem, një qefë, ku e diçka? Dhe a konsulto është i me vladin për ta pytish o birë, jemi të e boni kajde punë tash, si me ndonë ti, si që a bëjmë, si thue? Vajzën ta pytish, oj vajzë, oj birë, si e sheti, si me ndonë ata, bëjmë që kështu, a që kështu? Me gruën, a e pyjtë njëherë, si që a bëjmë që kësaj pune? A, këto puni kemi zëtë. Të bëjmë pyjtje, ne gjematin, si na kam që? Të pysë, ama nuk të pysë. Unë të pysë, po prapë fund nuk të pysë. Do të pysë shka do të të thush, ama nuk të njoj. Prapë dhe që i mendën teme. Gjemat, kjo nuk o tërbije burnije. Dikush me nëse kalzon burni, si mëse pyse gjallin, si mëse aj vajzën do të amartoje, nuk e pyten. Po, pëse se pyten? Darsmën gjallit, i bon nuk e pyten, pëse se pyten? Tja hasmi familjes ta ndë i ja, pëse nuk bon muhabet me vladin tënë? Pëse ti e i shpkutet me familjen ta ndë, me gjallin zdo të kjesh muhabet, me vajzën zdo të kjesh muhabet, gruja nuk e pys, ketë se pys. Pëse? A shumë mend kia? Gjemat nuk është menquri të kalzojsh dhe me gunë së pysë kërkandit. Për nga mërë të Allah të kanë qenë njerëzit më të zgjedhë, njerëzit më të menqur që kanë jetu. Muhamedi a.s. me gjithat menquri, me gjithat dituri, nuk punoj të nkryen veti. Qëfar kishte i pytë të shok të vetë? Shife? E po që kjo është njeri menqët? Njeri menqët nuk punon kryen veti. Njeri menqët bon pyqe, im letë njerëz dhe si thunive, si që a bëjmë që kësaj pune? Bëhet fjalë për katun diçka. Havem lidhna, si thue ti axhi, ti filon si thue, po ti si thue? Marin mendime. Te shpia i bën pyetje, oj grua, si thue me bosh këtë punë? O bir, ti si thue? Merr mendime. Si cili mund të tapë një mendim pozitiv? Ama jo, unë s'pys kërkandin. A ti mo filozof i madh Aristoteli, s'ke nevojë për kërkandit të mësoje. Prandaj kët gabim i bëjmë punët. Në gjema, nuk o turp bësh pyqe, nuk është turp të konsultosh. Allah në Kur'an në urdhënon, wa shavir hun fil emr, thot konsultoh për problematikat e ndryshme. Muhammedin a.s. si pejgamber, po i thot konsultohu, bon biset, pyt, shife se qëfar mendim është dë marsh. Pejgamber ishte po i mlidh të sahabot, hë, si thunit ja bëjmë që kësaj pune. E pa të pyt gruen e vetë, në një rast, ishte njës pejgamberi a.s. për ta bo umrën, mushrik nuk i lanë t'hin meke, thanë të ktheni prapë. Pejgamberi a.s. e boni një marveshje, është dersë në vetë, inshallah, ndë një rast dhe e kalzojmë gjithën. Po, pejgamberi a.s. tha therni, tha kurbanët, qethni edhe tha të kthejnë prapë. Sahabët revoltun, pse nuk i lanë t'hin meke, dhe u deshtë kthejnë, u revoltun, asë njoni nuk u qutë t'i qethe flokët dhe se theri kurbanit. Qfar ndodhi? Pejgamberi a.s. u mërzit, tha i urdhnova shokët mëse bëjna qka u thomune, so shemunshme. Dhe hini të gruje vetë, dhe ajo i tha, ha, tha, qka o puna? Tha i gruje, tha, nuk o mgjunë, tha shokët e mi, unë i urdhnova t'i qethin flokët, t'a presin kurbanit, tha nuk o që as njani t'a boje. Tha, po pse tha u thot, dil tha ti i pari, hish më si full, kërkujt kur gja, dil tha, there vetë kurbanit, qethi flokët, tha, ke tha dhe bëjnë si kur ti. Gruja. Gruja e mëson për nga mirë në l'Islam si të veprojen këtë rast. Dol për nga mirë në l'Islam, e theri kurbanin, i qethi flokët, kejtë e bon, qka boni për nga mirë në l'Islam. E ta shprej kujtë e morë këtë ide. E morë prej Hafsës, gruës vetë. Për nga mirë Allahut, po e pas kanë gju gruën se qka i ka thonë një ide. E po gjemat, nëse për nga mirë në l'Islam u pas ka konsultu, kush jemi në mësë konsultofmi? Dhe shohëm Ibrahimi a.s. me djalin e vetë Ismaili nuk ka konsultu, o birë, si që a bëjmë? Qëfar thuët i, si me ja bëjmë kësaj punë? Konsultim, baba me birin, nana me bijen, prindi me evladin, vlaj me vlajnë, konsultim, diskutim, si me e bëjmë a mirë? Jo i nate, unë di ma shumë, kis di kur gjanë. Son regu kjo, nuk e tabiat muslimani ta lavdë zhvetin tëndë, nuk e tabiat muslimani ta ngrejnë zhvetin biqerët, unë e di këto qerët zdin kur gjanë. Son regu kjo. A i kje vla, pyte. O vla, si thueve ti?
Po ai s'di kur gjonë, ndështë atë di. Ti mendojnë se s'di, ndështë atë di. Pyjte, shife, konsultau. E Ibrahimi a.s. me gjallin e vetë shkete e bojte. Po ishin sabërli, në ibadet sabërli. Edhe Ibrahimi a.s. e duroj këtë sprov, po edhe Ismaili nuk u tregu arogant, thote, ja, bob, s'du të më therish, dhe hiki. Jo, jo, u tregu i durushëm gjemat. Dhe qëfar nënkuptojmë? Ibadeti do sabër. Për ta bani ibadet gjemat, do sabër. Po e lodhshme, po si tjes e kolaj. Ramazani valla mira ma i lodhshëm, o gjo së ne mbajmë, lodhna shumë. Për të kishkan kolaj në shkijet e këshin bajt. Për të kishkan Ramazani kolaj në ato të këshin bajt. Po edhe fëmijët e velgjit që janë ka 2-3 vjetë, kolaj e mbajnë. Po gjemat e është rante e ka se vapin e madhë. Dhe gjërat cilat që janë të randa njëtë, ja vlenë t'i bëshë. Se gjanët e lejtë e i bënë si cili. Ajo që ka është e lejtë, si cili mund t'a bojë. Po kur është e randë, aty dalohën të mirët prej të këshive. Aty dalohët punëtori prej mërzichkit. Kur është e randa, se të lejtën, si cili mund t'a bojë. Ama kur është e randa, e veprat e randa japin vlerë njeriu të gjemat. Veprat e randa, veprat të cilët kanë vështirësi, veprat të cilët kanë mund, ato ja vlenë që për të të sakrifikojsh. Po namazit do sabër. E shifni edhe kjo teravija, edhe kjo ardhmja këtu. Pse o xhamia është prastë? Se dikush i s'ka sabër të vijë ta falë. Ne elhamdulillah kemi dajt kohën tonë, po të na shkojnë një orë. Një orë do shkojë. Po me gjithë dersin, dikush ka ardhë tash, dikush ka ardhë ma herët, di bohët një orë gjysë që ka ardhë. Po sabër do kjo. Me kam pa sabër, ku dhe ishim? Dhe ishim ku janë qerët, në kafe. Ama shkaku pse ne kemi sakrifiku, e kemi dajt kohën, edhe teravia do sabër. Ramazani do sabër, prejnë si fyrë, deri niftar, trish pa buk, do sabër. Do në sabër 30 dit apo 29, trish pa buk, ta gjërë i shpandalë. Do në sabër që ti shkoj shkëtu e në haqë. Do në sabër të hunqë është 20 minuta, 30, 1 orë të lezoj shkuran. Ibadeti do sabër gjemat. Nëse s'kje sabër, kur gja nuk bëhët. Pa sabër asë një punë se në qenë në fund. E nëse kje durim, e bën punën. Çdo punë, lip sabër. Po edhe punën profesionin tëndë ku ije. Nëse s'kje sabër, a bëhët. Zbohët, shifë dhe kjo mermerio, desh kadal kadal, nuk ka ardhe ti fuge prej që gjihajde, verë rendit, vetë dëbohën, jo, desh kadal kadal, po me vizore, po me metre, po kadal të ashoj kjo qitra dhe përputhët, po ti mate mirë, ha, precizitet, nuk bohët shkele shko, e për ta bo që këtu, desh sabër, a i studenti që shkojnë shkollë, do sabër, mes me pas sabër, a i shkojnë 7 sa pas shkojnë shkollë, po kur të shkojnë nuk dhe rije 7 orë në shkollë, nëse s'ka sabër, pse ore 3 dhe vjetë dhe hik e pi shkollë? Kur dhe ashofsh nuk ka në shkollë, ka hik. Pse? S'ka sabër. E kur ka sabër, i sos gjërat. Nuk ka sabër, kur gjanë nuk banën gjemat. Pra ndaj Allahu Gjeleshanu prej ibadeteve që mas shumë ti e vlerësoj, është sabri. Dhe tha në Kur'an, Allahu sabërlive thët wa jep shpërblimin pa numër. Pa hesab, bi gajri hesab, nuk i ven Allahu numër. E shifë një shumë dhe falë një namaz me gjemat, si thot hadithi 27 shkallë është me i vlefshëm se namaz i vetë. E ke dha një sadaka vlerën e kasa 700 vlera, dhe të 700 shpërblime. Krejta ka një numër, sadakaja ka numër, agjerimi, dhe thot e këto ibadetet tjera, si cila ka një numër caktum. Ndërsa, kur është në pyytje sabri, sabri është pa numër. Allahu nuk i ka vu kufi. Prandaj ka vlerë të madhe. Po edhe agjërimi është prej ibadeteve që kërkon shumë sabër, andaj edhe shpërblimin e ka shumë të madh. Andaj xhamat, ne si musliman duhet të vetëdijsohemi se nëse në ibadet nuk kemi sabër, nuk mundet asnjë lloj ibadeti ta çesim fund. E kur të kemi durim, atëherë Allahu xhaleshanuhu ne mundson ta përfundojmë e kur e bëjmë si duhet. Allahu atëherë shpërblen. A nëse nuk e bëjmë me kushtet që i kërkon Allahu, atëherë ibadeti ngel i mangët. Allahu na mundsoft që ibadeti jon tjetë i pranum të Zoti dhe për atë ibadet ditën e gjykimit, inshallah, na shpërbleje me xhennetul firdaus. Subhanakallahumma bihamdik.
Eşhedü en la ilahe illa ent, estağfuruke ve töbü ileyk.